Do të ndalemi tani më gjërësisht me zhvillimet kryesore të ditës, e fillimisht me të gjitha zhvillimet lidhur me 12 emigrantët italianë të cilët ditën e mërkuru vendosën në kampin e Gjadrit. Vendimi gjykatës në Rom ka ndezur edhe politikën në Itali. Ka qënë kryeministri italiane Giorgia Meloni që e ka quajtur absurd faktin se gjyqësori përcakton se cilat janë vetët sigurta dhe cilat jo, që në fakt është një kompetencë ekzekutivit. Qeveria ka njoftuar një mbledhje ditën e hënë, teksa ministri i jashtëm ka paralajmëruar se çështja do të ndiqet deri në gjykatën e lartë. Por çfarë po ndodh ditën e sotme në Shëngjin? Çfarë po ndodh me 12 emigrantët? Për këtë çështje do të jem në komunikim të drejtë për drejtë me Elvis Hilën. Përshëndetje Elvis. Ju përshëndes nga Shëngjini Rovena. Në fakt pas vendimit të gjykatës Romës, e cila vendosi që të kthejnë në Itali 12 emigrantët të cilët u sollën ditën e mërkurë në Shëngjin më pas në kampin e Gjadrit, autoritetet italiane janë vënë më njëherë në lëvizje për transportimin e tyre dhe riadhësimin me sakt drejt Italisë, që prej orës 7:30 minuta të mëngjesit të ditës së sotme mbërriti ania e rojës bregdetare italiane në portin e Shëngjinit për të marrë emigrantët dhe për t'i transportuar drejt Italisë. Ka qenë një procedurë e cila nuk ka zgjatur më shumë se 60 minuta, sapo ania është ankuruar në port emigrantët në masa të rrepta e sigurie, shoqëruar nga autoritetet e sigurisë italiane, por dhe policia shqiptare, janë transportuar nga kampi i Gjadrit drejt Shëngjinit dhe aty është bërë një verifikim disa minuta dhe më njëherë janë gjitur në anije e cila ka udhëtuar më pas drejt barit, pra ka rreth orës 9 është nisur nga porti i Shëngjinit për t'i dërguar 12 emigrantët nga Egjipti dhe Bangladeshi drejt portit të barit, ku do t'i ndryshohen edhe procedurave në bazë të rregullave të shtetit italian. Por ajo çfarë duhet theksuar është fakti se tashmë kampi i Gjadrit është boshatisur këta emigrant, pasi më sa kontingjenti i parë nuk qëndroi më shumë se 3 ditë dhe nuk dihet si do të operohet në periudhën në vazhdim. Personeli do të vijojë të qëndrojë në Shqipëri normalisht, por tashmë gjithçka varet nga ana e qeverisë italiane, siç ka paralajmëruar edhe kryeministra Giorgia Meloni. Ditën e hënë do të ketë një mbledhje të ekzekutivit italian për të vendosur diçka rreth kësaj marrëveshje, e cila siç duket pra po dështon, duke ju referuar edhe këtij vendimi të gjykatës së emigracionit në Rom, që kërkoi që emigrantët të cilët u sollën nga roja bregdetare, pra përmes anijes së marinës ditën e mërkurë në portin e Shëngjinit dhe më pas drejt Gjadrit të kthehen në Itali, duke konsideruar Egjiptin dhe Bangladeshin si vende të pasigurta dhe nuk mund të veprohet në këtë mënyrë që emigrantët të dërgohen në një shtet tjetër siç është Shqipëria. Kjo ka ngjallë normalisht edhe debate në politikën italiane, por një vendim i tillë normalisht se nuk është pritur as pak mirë as nga autoritetet italiane, të cilët janë të vendosur prej muajsh në qendrën pritëse të Shëngjinit, por edhe në kampin e refugjatëve në Gjadrë. Janë një personel prej 300 personash, të cilët janë angazhuar për mbarvajtjen e punëve në këto dy struktura, por që pritet tashmë e vendimet e qeverisë italiane se si do të veprohet në periudhën në vijim, por ajo çfarë duhet thënë është fakti se kampi i Gjadrit tashmë është boshatisur dhe emigrantët kanë qëndruar vetëm 3 ditë aty. Duhet kujtojmë se ata erdhën ditën e mërkurë përmes anijes libra të marinës italiane në portin e Shëngjinit. Ishin 16 emigrantët, të cilët fillimisht nënshtruan procedurave brenda qendrës pritëse, e cila është ngritur në portin e Shëngjinit. 4 prej tyre vendosen që të ktheheshin pas verifikimeve, por edhe pas testit shëndetësor. 2 ishin minorë, ndërsa 2 të tjerë rezultuan me probleme shëndetësore dhe u rikthyen më njëherë në Itali, ndërsa grupi prej 12 personash u dërguan në kampin e Gjadrit për të nisur procedurat për azil, referuar edhe marrëveshjes dhe asaj çfarë parashikon pikërisht marrëveshja mes Ramës dhe Melonit për emigrantët. Por vendimi i ditës së djeshme i gjykatës së emigracionit në Romë ka prishur gjithçka, duke vendosur pra që ata të kthehen në Itali dhe normalisht autoritetet italiane u vënë më njëherë në lëvizje, duke bërë edhe riadhësimin e tyre në shtetin italian gjatë ditës së sotme. Ndërkohë që tashmë që flasim, bizotëron qetësia
brenda qendrës pritëse në portin e Shëngjinit. Normalisht personeli vjen që të jetë në punë, po ashtu edhe në kampin e Gjadit janë në pritje të lajmeve nga Italia se çfarë do të vendosë qeveria italiane për vlerësimin e kësaj marrëveshje që disi zbatimin pikërisht të mërkurën e 16 tetorit, por që brenda 3 ditës gjithçka pra u prish, mund ta themi, dhe emigrantët u vendosin që të kthehen në Itali, referuar atij vendimi të gjykatës së Romës. Megjithatë, ti e përmendë në raportimin Elvis se në fakt personeli italian vijon të qëndrojë në kamp, pavarësisht se aty nuk ka asnjë emigrant dhe ata do vijojnë të mbeten në pritje të një vendimi të dytë. Normalisht që ata vijojnë që të qëndrojnë aty, madje është zgjatur edhe koha e qëndrimit të grupit të parë të efektivëve, pra të forcave të sigurisë, pasi kanë referuar edhe ligjit dhe kritereve, kanë një afat 45 ditorë për të qëndruar në Shqipëri dhe më pas u ndroshin grupet, por ky grup do të qëndrojë më gjatë, paktën deri në fund të muajit nëntor, paktën nga informacionet që ne kemi në Shqipëri, por gjithsesi gjithçka varet nga ajo çfarë do të vendosë qeveria italiane javën e ardhshme, siç ka paralajmëruar edhe vetë e kryeministja e Italisë Giorgia Meloni, por nga ana tjetër edhe autoritetet shqiptare vijojnë që të qëndrojnë në ambientet përreth kampit të Gjadit, ku si kemi përmendur edhe më herët, pra në lidhjet e mëparshme është një strukturë në drejtorinë vendore të policisë së Lezhës, e cila është ngritur për këtë qëllim, për të garantuar pikërisht sigurinë në ambientet jashtë kampit, dhe kjo vjen që të funksionojë, pra që prej ditës kur u vënë në zbatim kjo marrëveshje në ambientet e jashtme ka efektiv policia, të cilët qëndrojnë me turnë, ndërsa në ambientet e brendshme janë autoritetet italiane që e kanë nën mbikëqyrje dhe nën monitorim, dhe stafi është prezant edhe gjatë ditës së sotme, por edhe në periudhën në vazhdim deri në një vendim tjetër të qeverisë italiane, ndonë se kampi është boshatiser, pra dhe nuk kam emigrant brenda, pasi 12 të cilët u vendosën, 12 të parë të cilët u vendosën mes natën e së mërkurës pas verifikimeve në qendrën pritëse të Shëngjinit, janë larguar ditën e sotme përmes anijes së rojes bregdetare italiane, e cila i mori në portin e Shëngjinit për t'i dërguar drejt portit të Barit në Itali. E qartë, faleminderit Elvis. Faleminderit për raportimin dhe për gjitha detajet që ndave me ne. Patjetër, për çdo të rëndë do të kemi mundësi të rilidhemi. Punë të mbar. Mirë, ne ishim drejt për drejt me Elvis Hilon, a i ka raportuar për gjitha zhvillimet në fakt që vinë nga Shëngjini, me njerë pas vendimit të dhënë nga gjykata e Romës.